Edhe fare pa thekur i shkej, kërë shkejmë dhe. Sa unë kom kërë dhe pa thekur. Po, e kështë fare ti pa thekur, ti s'kejmë. E që a pa thu kom fare, si unë sërë për kërëve. A pa thu, e kështë thu pi si unë sërë për kërëve. E që për ju, Ja, ah. Si kështin, si kështin, farushin, kret dit.